Haide. Asta bukur. Shumë trajner kemi parë që në fakt vazhdojnë pastaj edhe le të themi si një lloj po kom që orientojnë kalamaj. Ja, ja, vazhdojnë të bisedat, ne poluajmë. Se janë të gjithë shpërndarë në studio, miku dhe monitori. Shiko, në ratë pa njërë duhet dëshira dhe pasioni që një ish futbolist të vazhdoj pastaj edhe meret me trenin. Duhet diçka, e pa tjetër, duhet pasioni dhe dëshira, se në qofë se nuk e gjithëson kjo nuk mund t'i futesh që ataj. Pastaj ka disa antë të tjera që lidhen me profesionalizmin. Gjdo futbolist ka përvojnë e vetë, po duhet marri disa njohuri, në më thëmë, të trajnimit. Nga to njohuri që merë, nga e edukim sportiv që ka, që aji pasaj t'ja transmetoj fëmijëve. Po mund, teorikisht mundet çdo kush që ka dëshirë dhe pasion. Kështu nisë tërvitja? Kështu nisë tërvitja. Kështu nisë ndër të tjera tërvitja. Elementet e para, jo.